Simet operativa politika. Ambasadori i Bashkimit Evropian Romanov Lautin nuk dinte nga tjaniste kur flitet për korrupsionin si fenomen. Ajo tha se ka një teori personale kur flitet për luftën kundër korrupsionit. Si pasaj, duhet shkuar në thelbin e problemit, mos ndëshkueshmëria. Një problem që duhet luftuar në Shqipëri është kultura e mos ndëshkueshmërisë, e cila bën që korrupsioni të lulëzohet. Nëse njerëzit do të friksohen, lodhur apo të jenë pasiv, atëherë korrupsioni do lulëzohet. Të fitosh kundër korrupsionit, duhen institucione funksionale dhe mbi të gjitha gjyqësor funksional, por edhe një klasë politike përgjeshme, ndaj atyre që u kanë dhënë votën, sepse janë zgjedhur, jo të sundojnë, por të shërbejnë. Për krijimin e prezencës e OSB-s në Tiranë, lufta kundër korrupsionit, përveç se detyrimi politikës, është detyrë e gjithë shoqërisë. Nuk është vetëm detyra e qeverisë apo e politikës të lufton korrupsionin. Janë të gjithë institucionet të një shtetit që thot në fund fundit është shoqëria që duhet të ngri kundër kësaj fenomenit. Ministri Bledi Çuçi në rolin e koordinatorit kombëtar në luftën kundër korrupsionit renditi shtyllat ku duhet përqendrohet kjo betejë. Te para është vullneti politik, i shprehur qartë, i shprehur në qëndrime politike, e dyta është ngritja e sistemeve për t'i prerë dhe për ngushtuar hapësirat për korrupsion. E treta është ndëshkimi, ajo kulturë që në fakt mungon pak në shoqërinë shqiptare. Dhe katra, që është dhe shumë rëndësishme, është edukimi qytetar. Bashkimi Evropian do të mbështesë qeverinë shqiptare me 10 milion euro për të vënë në zbatim strategjinë antikorrupsion.